Është kohë të flasim për Ligën e Kampionëve dhe sot do ta nisim duke diskutuar fitoren e padiskutueshme të Milanit. Joj, dhe unë jam e sigurt që më keni detyruar të qëndroj sot këtu për të përgëzuar një nga skuadrat që shkëlqeu dhe risolli një shkëlqim të viteve 2005, nëse lexova unë po këtu diskutimin e ekspertëve apo zotit Amikona, i cili na bashkohet edhe këtë herë për të folur për Ligën e Kampionëve. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Sot do t'ja japim meritën Milanit, diskutojmë për këtë fitore, cila do duhet ta shohim nëse ishte e lehtë, e parashikueshme, e menduar apo ishte tërësisht e merituar. E pashim ndjesë që atmosfera në studio ishte ndryshe. Ishte sigurisht që kur nuk fiton Milani ka zi kombëtare. I ke parë të prindet tona tani që jemi çik errësirë kështu kur shikoj tifozat me prit vërtetë tifozat në Shqipëri, tifozat e Milit janë shumë më kupton edhe Janë një ndërthurje të brezit dhe në përmparshëm, ata që gjithmonë kanë ndjekur kampionatin italian. Por Milani dhe Juve sigurisht edhe Inter janë tre skuadra që sa do ekipe që dalin tani, më thënë, pavarësisht se emrat e Barcelonës e Parisit edhe mund t'jenë emra edhe mediatik apo Manchester City, ka tifozat të Dhe më dhe tha i shoku im, tha tje tifozi viteve mas 2000-shit, sepse mas 2000-shit kanë dalë Barcelona dhe që do të thot emrat, ato kanë qënë, ato aty janë klubet vjetra, janë ikonat futbolit evropian, por sigurisht që kur flasim për Milani është edhe për të kaluar të pyetja juaj, sigurisht që dje ishte një ndeshje që të them të drejtën, ndoshta Milani edhe mund ta fitonte, për mënyra se si fitoi, sigurisht e fitoi me një rezultat shumë të thellë, me një rezultat shumë bindës, sepse në qoftë se do t'i referohem takimit ku Dinamo Zagrebit mundi dhe Chelsea-n, që është kryesues i grupit. Unë do thoja ishte një fitore që sigurisht që Milani tregoi që është një skuadër që vërtet në këto vitet e fundit nuk ka qenë Milani që ne kemi pritur, por megjithatë një ndeshje 90 minutat e çaj një ndeshje të madhe si të Champions League, të marrësh një fitore shumë bindëse do thoja unë, bën që Milani tashmë të jetë një hap do thoja unë ka hedhur një hap drejt kualifikimit, por sigurisht që kur duhen dhe të pak të një 90 minutë që do të zhvilloj në ndaj një skuadre që duhen bëhet surprizë. Nuk them që bën surprizë, por duke menduar që tashmë janë 90 minuta dhe Milani nuk mund ta bëj këtë hap fals, sepse për vetë faktin sepse luan për dy rezultate dhe sigurisht që, domethënë, o një fitore ose një barazim tani çdo gjë mund të ndodhë, futboll do luajnë, por mund të them që Milani mbas një skuadër tjetër italiane siç është Napoli me që sot bën një ndeshje, do thoja unë ndeshjen e radhës sepse me pikët që ka me skuadrat si Bayerni dhe skuadra të tjera është me kuotën e 12 pikëve, unë do thoja Milani është skuadra e dytë që të paktën po hedh ku shanset sigurisht edhe për kushurinë të tjerë milanez janë shumë edhe për ata janë të mëdha, por unë do thoja Milani e meritonte, sepse sigurisht kur flasim për ato skuadra që dalin nga grupe, sepse ne atë kemi diskutuar shpesh, shiko, kur Milani mund dali kampion, apo Inter mund dali kampion, por kur arrin që dera aty sa mos dalin nga grupe, në më thënë kjo është diçka, dhe më kjo është dramatike. Përsa i përket të ardhur, përsa i përket thashin marketingu i Champions League-s është aq i madh sa ne nuk mund të imagjinoj dot që mund të mos jesh pretendent, por kjo nuk do të thotë që domethënë një skuadër të mos dalë nga grupi. Kjo që unë do thoja Napoli dhe Milani, domethënë Napoli që tashmë ka dalë, po dhe Milani që është me një këmbë, urojmë që dhe Interi sepse katastrofa e madhe sigurisht po ndodh me Juventusin. Duke referuar të pak të ndeshjeve të djeshme, kemi parë shumë ndeshje, kemi parë një festival golash, do thoja unë, që shpesh në Champions League ka raste që kur ka shtërpsi, do thoja unë, në thonjza përsa i përket shënimit të golave, por dje përjashtoj një Dortmund Manchester City që u duk sigurisht e një ndeshje, sigurisht që edhe bukuria e Champions League është atill që dy nga bleret më të mëdha ose më të bujshme si qishin Lewandowski dhe Haaland që lonë që ekipet që i shitën të ekipet që i blenë janë në një grup si që është Barcelona dhe Bayern që do luajnë sot, për ndërkohë Dortmundi me Manchester City dhe Haaland i dje sigurisht që e kanë mirëpritur në Dortmund sigurisht për atë që ka i ka dhënë. Ishte një ndeshje që në qoftë do ta shikoje sigurisht për ata tifozat që presin të bëhen golat edhe nga Dortmundi dhe nga Manchester City ku sigurisht
ishte një barazim i fjetur, më thënë që më ndryshe nga festivali golave që ishte në Paris me Maccabin, apo ndryshe në festivalin e golave 4-3 të Juventusit, një pitore, do thoja unë, shumë e merituar e skuadrës Benficës, edhe pse, por ajo që më shqetson është vetë fakti që kemi Juventus që po kalon një periudhë sigurisht që është një ikonë edhe futbollit italian dhe po kalon një periudhë shumë të vështirë duke futur këtu problemet edhe jo më larg se dje presidenti Agnelli ka udhëtuar vetëm 2-3 orë përpara ndeshjes pasi ai ka qenë në prokurori për sa i përket problemeve ekonomike që po kalon një kontroll i financës italiane sigurisht në ato që quhen në gjuhën ekonomike ato plusvalencat e këtyre skuadrave sigurisht që kur flasim për Juventusin bëhet fjalë për një qeveri ose më mirë financa italiane kërkon një shifër që nuk korrespondon diku ke 200 milion euro janë deklarata do thoja unë që Juventusi pretendon që nga pagat e pandemisë që nuk janë dhënë sepse futbolistët por ka në mos koordinime të asaj që sigurisht edhe pse është jashtë futbolit ajo do ka ndikimin e vetë edhe Juventusi dje mas eliminimi sigurisht po kalon dhe një periudhë shumë të vështirë. Edhe në Serie A. Ndërkohë Reali një humbje befasuese kundër Leipzigut. Shiko, dje, domethënë, arrin një moment që janë disa ndeshje ku sigurisht në momentin që skuadra është kualifikuar, pastaj ka të bëj shumë sepse impenjimi, thash një, ne e kemi thënë dhe në fillim që impenjimi i skuadrave dhe i futbolistave do tjetë aq i madhë sa shumë shpet mbaron edhe një tur, nuk ka bërë vakit që më thënë të paktën më sakë ndjekim në Champions League-ën, që të arri fundi, dhe më thënë, java e pare në ndorit dhe të ketë baruar, e të ketë ndalë të, më thënë, ndeshjet të pothuaj se janë zhvilluar çdo javë, sepse botërori për 2 javë troket këdera, edhe unë do thoja sigurisht impenjimi aq më tepër që këto kemi një Real që kryeson kampionat, është në vend parë këtej, do më thënë, i ka zgjidhur problemet edhe një ndeshje që ti do thoja unë të paktën në letër, sigurisht Leipzigu luante në fushën e vetë dhe normalisht edhe mund të fitonte si ndeshje, po kur ke përballë Realin, sigurisht i gjërat nuk janë, tani shpesh ne jemi mësuar me atë që toleron Reali, apo tani këtu nuk flasim, sepse kur flasim për të skuadra, nuk mund diskutojmë tani që katër, por sigurisht mungesa impenjimit, ose impenjimi jo i madhë, dhe më të ndodhe atyre, sepse këtë bësh me i skuadrë që normalisht Leipzigu është një skuadrë që të paktën është permanente në Champions League, kalon grupet, pastaj sigurisht kur del nga grupi ka problemet tjera, dhe më thënë që në është... Paris i ndërkojnë fitore 7-2, pasaj këto janë, sigurisht këto janë fitore, do më thënë, që kapin, do më thënë, një rezultat 7-2, por kur kemi parë Bayernin me Barcelonën 8-2, nuk kemi pse abitemi kur shikojmë. Ishte ko pandemije. Nese, pavarësisht ishte ko pandemije, por unë do thoja që sigurisht janë rezultate, sepse të paktën Juves, ajo ishte që nuk i falesh e Juves, sepse Juvia në dy rezultatet, në dy takimet me Benfikën, edhe në 3 pikë të lëna me Maccabi naifa, dhe më thënë nuk mund pretendon të Juvia që të kalonte, por ndërkohën Parisit në kraun tjetër është një skuadrë që edhe me Benfikën, pavarësisht e rezultatet dhe diku me Benfikën a qenë aty, sepse janë me pikë barabarta dhe në kotën e 11 pikëve ato sigurisht tashmë do diskutojnë kush do dali në vëndin e parë, por kjo është thjesht për ato që tjetë kur ti dhe të shorti, sigurisht që ekipet e vëndit parë quen kokat e grupit dhe normalisht ato nuk përplasën, shumë dy vëndet e para nuk përplasën. Me gjitha të, unë do thoja Paris i dje me atë festival golash, me atë sigurisht me gjërat që Paris e Gjumeni është i paparashikushëm për vetë faktin që edhepse me ju e brënda shpesh, unë e shikoj që edhe kur vjen puna që gjithmonë e kam diskutuar dhe edhe kur diskutoj me shokës o me kolegë, them që prapë së prapi, të kesh hyje në skuadër është gjë e mirë, por e para punës një duhet bëhë këta hyje, duhet përshtatën, duhet bëjnë skuadër, por me autoritetin e Mbappes, që vërtet është një futbolist që në mësë bashku me Alandin janë dy futbolistet e të artmes, në qopë se kemi pasur një Messi apo një Ronaldo që tashmë gjithmonë bërë një garë në topave të artë, unë shumë shpetë do të kemi një Haland Mbappé, sepse shifrat e frikshme që po dalin të Mbappés të Paris Saint-Germain, ku edhe kontratat janë në mënë shumë diskutohet për 3 vite 437 milion pound, nuk e dipë se e këshin logarishme pound, me fjallë një shifrë astronomike për 3 vjetë,
ndërkohë që një kontratë që Mbappé-a vendos trajneri, vendos këto heqje, vendos, megjithatë, këto janë probleme, por sigurisht që këto kanë edhe një gjë mbrapa që Parisi është ajo skuadër që vërtet ka hyje, por të bësh skuadër sigurisht që është shumë e vështirë, sepse edhe skuadrat e tjera, por Champions League është Champions League, edhe dita e sotme sigurisht që do të na afrojë disa takime shumë interesante. Është skuadra juaj e zemrës? Tani, shiko, problemet janë aq të bukur, sepse Champions League vërtet dhuron emocione, por edhe mediat, edhe rrjetet sociale e bëjnë një prag ndeshje akoma më të bukur. Kur them më të bukur, po shikoj atje që në rrjetet sociale sa kishte zbritur ekipi Bayernit në Barcelonë, sigurisht që Murciala dhe Thomas Müller dhe Müller nëpërmjet celularit i dërgon një mesazh Levës. I dashur Leva, Bayern i posbret, ne po të mirpresim, je i mirpritur, më thënë sigurisht. Ato se po shkon te Leva, ndërkohë që po shkonin ta. Sigurisht kjo është e bukur, thashë, mbas Alandit që bajtin në Dortmund, sot shkon Bayern në Barcelonë. Sigurisht që është një takim që normalisht nëse do t'i referojmë të paktën atyre prak ndeshjeve, është një ndeshje që as nuk e shkojnë ndër që tolerimin e Bayern, sigurisht që Barcelona dhe mund të fitojë se puna e futboll ka më tepër motiv, as nuk diskutohet fare, domethënë kupton, por sigurisht që Interi në krahun tjetër pret diçka, domethënë që të paktën mendon që Barcelona mos fitojë sepse një fitore e Interit sot, jo një 3 pikësh i Barcelonës me atë, përfundimisht Interi është sepse ndeshja e fundit e ka është Bayern Inter dhe normalisht gjërat sot domethënë nëse Barcelona nuk fiton sot pothuajse është e mbyllur dhe shkon në Europë. Mund ta bëj mrekullinë Barcelona apo shumë larg. Nëse do t'i referohemi, tani ka diçka. Në momentin që flasim për Barcelonën e këtij viti, sigurisht gjërat kanë ndryshuar, sepse pavarësisht, domethënë vetë trajneri Xavi është një trajner që normalisht e ka ngritur Barcelonën në arkun jo më pak se një viti që nga momenti që e ka marrë, sigurisht nuk është Barcelona, se Bayerni për kishte Barcelonën edhe vjet dhe normalisht arriti të fitonte dy ndeshje dhe e kuptonte sepse ishte vetë Xavi ku tha që jemi akoma të vegjël për ballë këtij Bayerni. Megjithatë, gjërat sot janë kështu sepse Bayerni me 12 pikët e kualifikuar do të luajë një ndeshje ku sigurisht do t'i referohet atyre gjërave që problemet që kishte ku Lewandowski duke se bëri një luftë mes Barcelonës dhe Bayernit. Për sa i përket largimit, për sa i përket Barcelona këte nuk binde dakord për shmimin e asaj, dhe i aty sa arriti në problemet që normalisht e kaluan pak a shumë futbolin, ku Bayerni tha që ju duhet pagueni për Lewandowskin edhe mund si shkesh, sepse ju mas një viti mund të mos ekzistoni, më këto janë intervista që kanë dalë, këto janë gjëra shumë të rënda, flasin për Barcelonën, një klub që vërtet ka problemet e veta, pavarësisht se ato në media nuk dalin, por ti thuash Barcelonës si duhet i paguani kesh, sepse ju mas një viti mund të mos ekzistoni, sigurisht duket në formë në shakaje, po kjo ka qenë një realitet, më thënë që Bayern i kërkonte, kështu që këto janë gjëra që në momenti që përballesh, sigurisht që është ai Bayern që vërtet ka pasur, por më thënë, është mundur edhe nga Barcelona, kur Barcelona ishte më mirë, por sigurisht kur Barcelona kujton rezultatin tenistik, do thoja unë 8-2, sigurisht, më thënë, janë rezultate që normalisht, kur përplasin këto dy skuadrat të mëdhaja. Me gjitha të, ne plasim për futbol, të luash në Barcelonë, në këtë lloj Barcelone që për përsëris ka ngritje shumë të madhe, do jetë një ndeshje, sepse thashë, të tëra këto, kur vjen puna në logon e Champions League-s, edhe skuadra që e shikon ti që është në vendin e fundit, sigurisht të jep emocione, sepse loga e Champions League-s gjithmonë mbetet Champions League. Pas mbrëmjes së sotme, do thoja nëse ne kemi më të qartë se cilët janë triumfuesit. Shiko, pak a shumë skuadrat që tashmë e kanë hedhur hapin e tyre, më thashë, tashmë dihet Manchester City, dihet problemet e Bayernit, problemet e Napolit, Liverpooli, ato skuadra që tashmë dihet, por sot kap shumë të grupi, në grupi ku është Porto me Bayern Leverkusen, aty kemi disa takime interesante, sepse kemi një klub brysh Porto, që normalisht bryshi, më thënë, e kemi për, unë kam thënë dhe këtu që nuk mendoheshe, të paktën duke menduar që kishte skuadra brenda si
Dei diku nuk them Bayer Leverkusen sepse pak a shumë nuk është është mirë dhe në Bundesli, po kur ishte brenda Porto dhe Atletico Madridit, do më thonë nuk e mendoja që të paktën Brugge, do më thonë që aq më tepër fitoria e Brugge-it në Porto 0-4, sot do të kemi një klub Brugge Porto që normalisht edhe aty do ndajnë gjëra sigurisht dhe kemi një Bayer Leverkusen Atletico Madrid, më fal Atletico Madridit. Por në krahun tjetër unë do thoja që sigurisht ato ekipe që tashmë janë kualifikuar dhe kanë hedhur një hap përpara mbetet gjithmonë favorit. Favoritët, Gjoj, si do që tjetë, kur vjen puna, ato janë favoritët. Në qofse në letër, edhe kuotimet e basteve që bëhen për sa i përket favoritëve, sigurisht që Manchester City, Bayern Miniu, të Reali Madridit, sepse kur përmëndim Reali Madridit, tha një shoku im, tha shiko, tha, Reali Madridit tha eliminohet, tha pashku dhe në finale, tha se po vajti puna për në finale, tha, është e vetme skuadrë që, do më thënë, nuk ditë këtë umur në finale, sepse skuadra si Bayern, nuk po marë Bayern, në Bayern mund të këtë marë 6 Champions League, po kalën 7 finale. Dhe një 7 finale për një skuadrë, sigurisht që në më numëri shumë i madhë, ndërkohë që Reali Madridit, në më thënë, theu tabun e atyre ku në qovë se Ajaxi fiton të 3 kupa kampionet, që ashtu që quëshe Champions League para 92-shit, fitoj 3 e Champions League, kupën e kampionetve Ajaxi fitoj 3 e Bayern, por në bazë viteve 92. Nuk kishë fituar 2 herë. Po s'kishë fituar 2 herë, ndërkohë Reali theu një tabu ajtë madhe, sa fitoj 3 e Champions League, sa kur fitoj të parën, thoshin nuk e fiton të dytën, edhe i dini në kundra për një darë asaj që gjohë se nuk e fiton, a i fiton të dytën e fitoj 3-ën, në më thëmë, kjo është futbolin. Me gjitha të, thash njërë, ekipet të mëdhaja, mbeten ekipet të mëdhaja, dhe unë do thuaj që në përfundim, sigurisht ato janë emrat, por, kur idhët shorti dhe në gjashmet të mirat, unë do thuaja, shikon, ta zem, 3 italiane, 3 gjermane, angleze, më ka bitur shumë spanjollët, më thënë, është viti parë që përjashto Reali Madridit që thashe është Reali, sigurisht që diskutohet enigmë, më problemi është që ka ikur Sevilla, po ikën, më thënë, në dyshim është dhe Barcelona, ndërkohë dhe Atletico Madrid, më thënë, do jetë rasti parë që nga 4 spanjollët vetëm njëra mund të shkojtë, më thënë, sigurisht gjërat nuk kanë baruar, por të pak të në letër. Ndërkohë, nga skuadrat gjermane, po t'i referohet për skuadrat gjermaneve, ka dalë Bayern, ka dalë Strasbourg, ka dalë Dortmundi. Nuk pretendoj Leverkusen, apo dhe Eintrachtin e Frankfurtit, që luan sot me Marsejen, sigurisht që ka yrë këtu si fituse Ligës Evropës dhe Gjermanët janë me 5 skuadra. Por, 3 nga këto skuadrat Gjermane e kanë kaluar tashmë, sigurisht 2 tjera diskutohet, por shanset janë shumë pakta. Tami, falemderit shumë. Ishte kënaqësi. Më tepër dua të shikoj atë, në thënë, qëfar do bëjë Barcelona? Gjithë ideja është të më pikët i duhet Barcelona, se Bayerni është regullë. Bayerni ka shkuar sot vetë për quar mesajet e Vandoskit.